Shumë shpesh, kushdo që është prind mundet me gjetë veten te kjo pyetje, kur i shohim fëmijët kur janë duke kaluar një fazë gripoze, kur kanë temperaturë, sidomos e shohim sikur rrahjet e zemrës dhe frymarrja është shumë më e shpeshtë. Pse ndodh kjo? Po, shumë saktë. Edhe me këtë sigurisht që kolegët pediatrë që ballafaqohen me fëmijëve tash më pak më na vjen me pacientë moshës fëminore, megjithatë kemi miq, kemi shokë, kemi fëmijë edhe ne dhe shpesh herë i vrim këto simptomatologji, është tashmë e ditur që çdo lloj infeksioni dhe sidomos kur ato shoqërohen me gjendje febrile, pra me ngritje të temperaturës, komplet metabolizmi i organizmit shpejtohet dhe në këtë kontekst nuk preket zemra. Nuk preket zemra në mënyrë në mënyrë sekondare, rrahjet e zemrës kanë më shpejtu frekuenca okay. respiratore ka me qenë më shpesh, madje çdo rritje për 1 grad Celsius të temperaturës e rrit për 10-15 rrahje në minutë trahurat e zemrës. Pra nëse ne në qetësi kemi 70 rrahje në minutë, nëse temperatura jona shkon 38-39 grad, e merrni me mend që frekuenca jonë e zemrës do të na shkonte 90-100. Kjo te fëmia është edhe më e dukshme, ku edhe frekuenca respiratore, pra edhe lëvizjet e krahërorit kanë më qenë më të shpeshta, shto këtu edhe komponentën e ankthit që kemi dhe të shqetësimit kur jemi smut, pra zakonisht janë manifestime normale. Por kuptohet që infeksionet e rënda, qofshin ato traktit respirator, por edhe natyrës tjetër të personat të caktuar munden edhe me u komplikime edhe të infeksioneve që munden të prekë edhe zemrën atë rast, por që këto raste janë jashtëzakonisht tralla, në kuptimin që mundet më shkaktuar një endokardit ose një miokardit e kështu me radhë, por si për shembull prej anginës diçka. Prej një angine lakunare din me u prekë edhe valvulat dhe më shkaktu në terma afatgjatë komplikime serioze, po edhe në komplikimet akute që munden me ardhë me njerë mas një infekcioni, qoftë edhe mas një viroze, mas një gripi, në qoftë se pacientit, sepse periuda viroze ka një kohë zgjatje të caktuar, në qoftë se ajo zgjat, atëherë është mbi vendos një infeksion bakterial dhe në qoftë se pas sanimit të infeksionit simptomat kanë me vazhdu, atëherë sigurisht që duhet me bë një investigim mos rastisht ka ndodhur edhe ndonjë komplikim, po gjithsesi te mosha fëminore këto janë relativisht tralla, po teorikisht mund të ndodhin. Po, megjithëse ndoshta tingëlloj sikur pyetja jo e drejtuar gabim, prapse prap dashta me ditë zemra, a është normale që bën ashtu dhe e morra një përgjigje shumë po, jo, ta themi çështuese për prindrit, sepse është shqetësim dhe gjithmonë e kemi më të ndihshëm. Më të ndihshëm për kushdo që është prindë e kupton këtë.